pse shqetësim për Kosovën. Dhe po them edhe një element për cilën kë jam i bindur për këtë dhe kam argumente pse po e them. Nëse për 20 vjet e fundit në Kosovë, Kosova ose faktori shqiptar në rajon, sa herë ka pas të lashe të saktuara, qoftë në Preshev, qoftë në Maqedoni, madje edhe në Shqipni, kur ka pas probleme të tilla, them natyrës politike, epicender e kontaktit të SBA-ve ka qenë Kosova. Leadershipi kosovar, ku kanë kërku asistencë prej leadershipit kosovar për ndiku në rajon që faktori shqiptar ose të qetësohet, ose të futet në ujra pak më të qarta. Sot, fatkeqësisht po e them këtë, dhe mund ta konfirmoj kudo dhe kurdo, sot, qeveria e Kosovës, tek ne, nuk është më epicendra e komunikimit me SBA-t. Sot, SBA-t thrasin qeveritë tjera për rreth, për të intervenuar te kryeministri jonë, për të sjellë normalisht ose në përputhje me agendën shtetëformuese dhe shtetëndërtuese të shtetit Kosovës. Komunikimin e drejtë për drejtë dhe të sinqertë, dhe të hapun që ne i kemi pas me ta, sot e kemi me korespondencë. Ose them, detyrohen me qëta ndërkombëtar që të intervenojnë tek qeverit fqinje për të ndikuar Kosovë që kryeministri jonë sillet them normalisht dhe në përputhje me interesat geostrategjike edhe tonat, por edhe tyne dhe që për fatin e mirë interesat tona edhe përputhen. Sot ku jemi në këtë situatë, normalisht e ka pak hapsin dhe pak, them, alternativa për zgjidhje, normalisht e politika është... Sjellja e Albin Kurtit në raport me Washingtonin po thoni se janë normale. A është kjo konkluzioni? Absolutisht po. Se janë normale. Komunikimi dhe sjelljet e qeverisë të Kosovës dhe të kryeministrit Kurti, sepse po e përsëris për ditën e tjerë, ky kryeminist nuk është vetëm kryeminist. Unë po e marr lirinë që prej vendeve në rajon me përjashtu Serbinë se zor që nëpërmjet Serbisë dërgojnë mesazhe, Maqedonisë, Bosnës, hiç se hiç. Shqipëria është adresa pothuajse e përditshme e komunikimit që ata kërkojnë përmes Shqipërisë të intervenohet në Kosovë, që Kosova të ketë çasti tjetër. Në të kaluarën ka qenë e kundërta. Kanë kërkuar nga Kosova që ndikojnë në demokracinë në Shqipëni. Demokratizimin atje. Demokracinë dhe demokratizimin për dyat kanë pas nevojë. Kanë pas nevojë dhe kanë nevojë edhe sot. Po vetëm kjo, vetëm kjo, lëvizje e boshtit të komunikimit dhe të orientimit, kjo duhet të jetë shqetësim, jo shqetësim, po duhet të ta marrë me shumë seriozitet, se ka ndodhur një diçka tjetër, Lear, që është, tani këto rrethana ndërkombëtare kanë ndikuar, domosdoshmërisht, sidomos lufta e fundit në Ukrainë, dhe normalisht tash ku ndodh lufta në Ukrainë, interesi i SBA-ve dhe i vendeve të fuqishme ka nevojë për ripozicionime, ka nevojë për krijim të aleancave të reja, për alat të ri kështu me radhë. Dhe për fatin e keq, lufta në Rusi sikur ka ndikuar dhe sjellja pa përgjegjshme jona sikur ka ndikuar që Serbia nga një shtet jo normal me një kryeministër i cili, me një president i cili ka marrë pjesë dhe ka qenë akter në shumë, them, skenare gjenocidale që shteti Serbisë ka pas në këtë rajon, e kanë pru punën që ata duke normal dhe Kosova të mos duket normal. Leadershipi i Kosovës të mos duket normal. Kjo është tragedia.